U mbush java e 4 e bojkotit të mësimit të 100 nxënësve të Vaksicës nga paaftësia e institucioneve kompetente për të gjetur zgjidhje për arsimtarën me probleme shëndetësore, ndaj secilës reagojnë nxënësit dhe prindërit e tyre. Jam kon të lexu, ka thonë ç'us jam i lexu, jam kon të lexu, edhe ka ardhe dhe ka bërtin vesh pa i buk. Në shtime vizatu, edhe nuk në mëson kur gjëvesh, një fjallë e thot gjithë dhe. Me këto shqetësime të nxënësve nisi takimi së premtës ndërmjet prindërve të fshatit Vaksicë dhe përfaqësuesve të qendrës për kujdes social të Kumanovës. Një muaj pas fillimit të bojkotit, prindërit thonë se fëmijët kanë përjetuar trauma nga arsimtarja e anglishtes me inicialet SS, e cila në vjesht ka pasur edhe pushim mjekësor për trajtime psikiatrike dhe e njëjta nuk tërhiqet nga mësimi. Se plaćat, imaše e toga shasfativ što se navistina ti traumatski posledici. Pošto moje to dete se treseše. Jaz denta, koga utidu da ja zemam, jaz ostanavo šok. Znači, šokirana beva od reakcijata, pošto jaz nikogaš ne pomislim дека моето dete do toj stepenke vidi isplaše. Kone kam hin klas, e kam pa ata përderisa sillet ajo na për klas, fëmija knena as me pas, do me thonë kujdes që është arsimtarja ate, ajo vazhdon fol me vetë vetën, i bën durt kështu, kur e ka dikan përpara, nuk është normal. Përderisa ajo është në qatë gjendje, na nuk mu jam i pru fëmija. Se nëse don drejtori me marë fëmija jam, do me thonë me orë në shkollë, atëherë ai duhet me pasën, me autorizu mu me më thonë që nëse i ndodh fëmijës tanë, unë e marë përgjithësi. Përderisa nuk merr ai përgjithësi. Për fëmijën tem, unë e se lo me orë. Moje dete je во второто оделение. Moje dete не го знае ниту една азбука на англиски јазик. Не знае ни да чита, ни да пишува, ни ништо. Да ga видаш тетратката на моje dete, има значи пишано некои цртани што и јас не можам да ga разберам што е тоа, а на крај значи му станува една петка. Што е тоа? Што ги научи нашите деца тоа? Што ги научи? Јас баш сакам да знам што научат нашите деца во англиски јазик. Sikur se prindërit ashtu edhe arsimtarët para përfaqësuesve të qendrës së kujdesit social, treguan që nxënësit kanë mbetur me vite pa mësuar asgjë në anglisht, por edhe me trauma. Ngjarja prej fillimit vitit shkollor, thuj se gjithherë ka qenë janë frigu nxënëst. Ka ndodhur 1-2 nxënës, po janë për shtat, janë për shtat. Ama kësaj here nxënës nuk janë adaptu me orën e anglishtës as një ditë. Kujtojnë kur ka ardha ajo gjatë asaj dite në klasë, kreqja kanë fillu me qajt. Nxënës nuk e dojshin e refuzojshin. S'kishe kanë, cilin nxënës ta mbrojsh. Në ditën e fundit të skadimit ligjor për dorëzimin e dosjes mjekësore të arsimtares SS në Inspektoratin Shtetëror të Arsimit, drejtori i shkollës Idris Sulejmani e pati më të rëndësishme të shkojë në ekskursion me nxënësit tjerë të fshatit Llojan. Në këtë takim drejtoria u përfaqësua nga psikologja e shkollës. Jest byw ponekogаш в час на посета кај учителката и ги видов тие што кажуваат родителите, стварно тие беа. Ама со децата таму каде што бев, значи во таа училница, таму со децата да. Ама вака со колешката? Да, ама не дека има промена нешто. Кога идеш на вториот час пак исто. Сега доаѓа, например, наставничката на работа. Да. И на кого држи час? Па само 5 деца се, 5-6. Аха. Со тие. И нели дојде во служби да каже кај се другите, зошто не доаѓаат? Не. Nga komuna e Likovës thonë se të gjitha kompetencat janë në kuadër të Inspektoratit të Arsimit Fillor dhe të Mesëm. Kriju i kësaj komune Erkan Arifi thotë se Instituti i Mjekësisë së Punës duhet sa më shpejt të kryejë ekzaminimet shëndetësore të mësueses dhe të jap zgjidhjen ngërçit të krijuar. Unë ditën e nesërme kam një takim me drejtorin e shkollës, me kryetarin e Këshillit të Prindërve, ku kam kërkuar nga drejtori që të organizojmë një takim përbashkët dhe gjithçish duhet të gjendet një zgjidhje e përhershme. Se ky shqetësim është i prindve, është i nxënësve, është i menaxherit të shkollës, si dhe institucionit komun. 13 shkurti ka qenë afati i fundit për të kompletuar dokumentet nga drejtoria e shkollës, të cilët arsyetohen se Instituti i Mjekësisë së Punës në Shkup ka refuzuar ekzaminimin psikiatrik të arsimtares SS, pa lidhur kontratë pagese me shkollën Rilindja. Nga Inspektorati Shtetëror i Arsimit thonë se pas këtyre shkeljeve, përgjegjësi do të ketë edhe drejtori Idris Sulejmani, duke mos e përjashtuar mundësinë e marrjes së kompetencave të shkollës fillore komunale
nga vetë Ministria e Arsimit dhe Shkencës.